E, čekam, pa je gzušno, kak je sad. Vola mi vam, mam. Mam, gdje šta ta boli pytje? A beson daš u rinšikem të par? E, beson ona, čekam, čuz beson. E, ti ja beson? Vola mi heç, mam, nuk besoj. Pa njof mirë djallin, pa ongo një thes kryp, nuk bin dashuri. E, nona jo të vëllohin ka besu nga i darë pykën. Shikim faru dashmu. Dishka? Ty e mere vet? Qështë e kije emnin? Fizilok e kam emnin, e ti qështë e kije? Hajdarok! Hajdarok? E ka në ki ku morë ti? Ku morë e kam bobën asan pykës. Po mirë ta pas ka avnu bre, zemrë një ahongësha. Faleminer, e ti ka në ki ku morë? Ja, unë s'kam ku morë, në rikëll kam. U po në me, e ka në ki në rikëll pra? Gjyshin e liposhës. Qysh? Ata liposhën plaka trimina? Jo, mëre një kusheri jemi, në katën temi në kemi në liposh. Shumë për më pëlqenë, bre. Vëlla dhe ti mu e shumë për më pëlqenë. Ani ati që e mësit? Jo, mëre që parë mësit. A po mikë? Unë me t'ikë për t'ikë, dhe në kush për familjes të unë ma ka në unë në. O, s'ko kush, se vishë tri motra një vlotë vogël e kam s'ko kush e shkrypë. E me s'pas të kusht, hajde val hapat marrë. E, për hajna kusht! E, dhe t'inko! Ma, ma, këfelo, e bakit? Kur gjës, ka? Ka pate? Dhe shkesh të menu që shem dashërum shikim par me hajda rukin. Ma, me ta bon një pykje, me pashiku babin dyherë, a ishe dashërum të? Kur heq! Kur heq se ymri ma ka di hajda rukin!